Roland, ti e prisje dorëshën e Ali Beajt pas rezultatit të zgjedhjeve i katërti në Tiranë. Asnjë bashki po themi e siguruar. Çfarë bëri Ali Beajt? Nuk është se un prisja në i vendim në kuptimin kështu, por rezultati ishte katastrofik. Të katërti në Tiranë nuk e prisje. Ne gjithmonë kemi thënë që Velia e kishte deri diku sigurt garën, Belind Kolliçi i dytën, ne shihnim Roland Bekon të tretin. Askush nuk ka thënë Arlind Çori do dalë i treti, ha? Nu kam pasur asnjë në studio ta thot këtë. Por edhe me një rezultat 5%, po ta rrumbullakosim atë të Roland Bekës, është katastrofik për Partinë Demokratike. Tani, ajo kryesorja si Dorela është që të gjithë ata që pretendojnë që janë leadershipi Partisë Demokratike, zyrtare ose jo, në radhë parë njëherë duhet të ulen, duhet të ndërpresin fluturimin dhe duhet të ulen në realitet, duhet të ulen në tokë. Tani këto që e ka fajnë Edi Rama, ka vjedhur Edi Rama, ka bërë Edi Rama, ore mirë më mirë Edi Rama e marrin të mirëqenë të që të gjitha votat i ka vjedhur Edi Rama, po 60% si Dorela të popullit që nuk shkoj të votonte, tani kujtë është faj, i mbylli Edi Rama në shpijata, tani kjo është përmendimin tim, kjo është argumenti më i fort që ata që hedhin tezën e ka fajnë Edi Rama nuk ka fare të drejtë, 60%. Nuk shkuan votime. Dhe edhe kjo rrumullakos, se mund tjetë 38, në që se e keni parë, si Dorela. 60% e shqiptarëve nuk votuan. Dhe kur nuk votohet, problemi është opozita. Nuk është qeverisja. Ne e themi qeverisja sepse shumë letë, zbulojmë gabimet, defektet dhe kaqet shkeme të, dhe janë të drejta ato. Po janë të drejta, jam unë i themi të drejta. Po e kemi thënë, falë Zotit, da është dhe mundësia ta themi publikisht për para 14 majt, që kështu është, sepse edhe një debat që kemi pasur, si Dorela dhe ty, një gazetarin kolegë u jimi që unë e respektoj shumë, por u hodhë për pjetë, si mund të thua shtitha që fiton e Rio Veliaj, në që se të kujtohet. Unë nuk them se unë po mbështes e Rio Veliaj, po unë po mbështes një tesë ashtu është. Ata janë akuma fluturimo, e kupton ku janë, si Dorela? Fluturojnë ata, e ka fajnë Edi Rama, thonë, dhe e Rio Veliaj që fiton. Ore, vetë, keni në i fajnë. Je pjesë ati grupi që mendojnë që...